e fibër dhe dukesha sikur kisha flok, sepse realisht e kisha pa kompleks të pjesë të vetja ime. Por që kur ke skerdin, çdo gjë bëhet. Po a ka nevojë për shembull fat jam fal që ndërpres se na kur mbjellmi tek shtëpia xhëra, për shembull ju isim. I vaditim. Në fakt, thjesht duhet të mbrosh asgjë më tepër derisa të dali filiza. S'ka nevojë me ujit, lutem. Jo, jo, biles është e kundërta, do të thonë në momentin që mbjell flokët, nuk duhet të bësh dush shpesh, për shkakun duhet të lash një herë në vit, një herë në 3 vjet, do të thonë diçka e tillë. Edhe fat joni. Po në fakt, në fakt e kam tepruar se radhë se kam 6 muaj u lava. Vesh fat joni po pëlqen. Më falësh doktor Skerdi. Fat joni po pëlqen shumë se është i vetmi personazh publik që ka dalë hoptas dhe ka thonë edhe faktikisht është marketing i madh. Një figurë si që është Fationi me dalë përshamë me pranë në lajë. Po nuk ka komplekse, do të ideja është drejtë. Normali, unë e kisha kompleks me vetën këtë pjesë, pse mos ta bëja në fund ditës. Kur dilja, ku do që dilja me shoqërinë, përdorja fiber për të plotësuar flokët. Unë këshu e kam pasë dhe modelin e më parë, po njerëzit se kuptojnë se unë ndoshta ide atë dhe një dukesh. Edhe Arjani po nevoj. Edhe Arjani, do e bëj dhe Arjani. E kam folur me Arjani për këtë pjesë. Kur më ka shkruar Fationi, që më tha këshu për flokët, të thashti po tavu. Nuk e dinda asnjëri që kisha probleme me flokët. Më thënë deri në s'ke nevojë thash, po jo thash se kam këtë problem, thash po hajde të flasim. Hajde e pash edhe kishe vërtet nevojë edhe. Edhe pat rezultat, a? Po pa. Pat rezultat dhe është interesante që unë që ditën e, domethënë, mbas 24 orësit unë kam dalë, kam bërë aktivitetet e mia dhe biles dhe kur kam mbaruar operacionin kam ikë me makinën time personalisht, kam ikë shtëpis, kam pas as shofer as. Çe kush është klinika këtej për ndryshim? Zëre se bëra një tatuazh. Bravo, do të dikje për punën. Në mbrëmje të mushme. Bile statuazhi dhëmbi çikur se. Po pra, nuk di vazhdim. A di çish çka më nomi më të bonë?